Ndërsa Gjermania, si në ekonomi, shtet formi me rregulla edhe me pandemin, duket se po ja del. Çka s'përbën një të papritur për një superfuqi? Kur themi ja del, referohemi vdekjeve në raport me numrin e popullsisë dhe zbatimit të rekomandimit të OBSH-s për testime, që duket se Gjermania i përgjigjet më së miri, kampione me mesatarisht 400.000 testime në ditë. Ne do të kemi mundësi për ta pasur më të saktë përditësimin e tabloz gjermane edhe sot përmes doktorit shqiptar që kontribuon bon çdo ditë për t'ia dalë kësaj lufte. Zoti Fari Besha nga Berlini, i cili na pret për komunikimin e radhës me ekranin ton. Doktor, mirëmbrëma dhe mirë se vini. Mirëmbrëma, mirë se u gjej. U duk si sensibilizimi vonuar, por sot shohim rezultate të mira. A mund të më thoni sekretin e mjekësisë gjermane? Shikoni që në fillim është bërë një informim shumë i specifik, do më thonë shumë i detajuar i të gjithë popullatës, pastaj i të gjithë personelit shëndetësor, që të jenë sa më të kujdesshëm në kontaktet e tyre dhe të jenë sa më të kujdesshëm që personat e moshuar dhe personat e smur kronik mos të preken nga ky virus, për shkak se kjo është stresa më rrezikuar e popullsisë. Mirë po, edhe këta personat që janë që përbëjnë do më thonë stresën e rrezikuar të popullsisë janë edhe vetë të vetëdijsuar dhe janë shumë të disiplinuar në zbatimin e masave dhe rekomandimeve që janë dhënë nga ne mjekët. Doktor, shifrat e fundit në përditësimin tim janë 1590 vdekje në Gjermani në momentin që flasim dhe 27800 të shëruarit. Në gjuhën mjekësore, në raport me numrin e popullsisë, a përkthehen si lajme të mira për Gjermaninë? Këto janë shumë lajme të mira, për shkak se i përgjigjen atyre parashikimeve që kemi pas në fillim. Do të thonë, kapacitetet shëndetësore nuk janë duke u mbingarkuar. Do të thonë, kemi numri i shtretërve intensiv është rritur nga 28.000 në fillim në 40.000, tani 40.000, dhe vetëm 60% e këtyre shtretërve për momentin janë të zënë me pacientë që kërkojnë mjekim intensiv. Vetëm 10% e pacientëve që janë infektuar, domethënë atyre 101.000 pacientëve, janë duke u trajtuar nëpër spitale. Vetëm dikun rreth 2.000 prej tyre kanë nevojë për trajtim intensiv, dhe kjo është domethënë ajo më e mira që ka ndodhur deri tani, dhe tjetra është që numri i të shëruarve është duke u shkuar paralelisht duke u ngritur me numrin të infektuarve. Do më thonë, ne kemi edhe lëshimin nga spitalit që këta pacientë pastaj i lirojnë shtretërit për pacientë të tjerë, ndërsa numri i të vdekurve në përqindje nuk është duke u rritur, është dikon 1.5%, që është edhe parashikuar në fillim, ndërsa numri absolut, ai si është që është edhe pritur, ai do të rritet vazhdimisht. Do më thonë, ne kemi dash 100.000, për mirë po, ndoshtë mbranda 10 ditëve do të kemi 200.000. Koha e dyfishimit të rasteve është parametri më i rëndësishëm në përhapjen e kësaj epidemie, dhe ajo në fillim ka qenë, do më thonë, koha e dyfishimit ka qenë 2-3 ditë. Tani, sot, do më thonë, koha e dyfishimit të rasteve është 10 ditë. Dhe nëse arrim që në 2 javët e arshme, kjo koha e dyfishimit të rasteve të arri në 14 ditë, atëherë mund të flasim për një zbutje të masave parandaluse të përshkazuar, do më thonë, që shtresat që nuk janë të rizikuara, të rinjët, fëmijët, që kthehen prap jetës normale. Doktor, a mund themi se koha e dyfishimit, e cila aktualisht është një javë dhe ju presupozoni se mund të shkojë edhe më shumë, mund të jetë një nga çelësat e suksesit për të mbajtur vdekshmërinë në kontroll, çka po më thoni se në Gjermani aktualisht nuk ka lëvizje të shumta? Koha e dyfishimit sot është 10 ditë. Do të thonë para 4-5 ditë ka qenë 7 ditë, tani është 10 ditë sot. Është me rëndësi, ne do të kemi edhe shtimin e numrit të vdekurve, do të thonë atyre pacientëve që janë shumë të sëmurë kronik që ndoshta janë duke vdekur me virusin, jo nga virusi, ata prapse prap do të vdesin. Mirë po, është me rëndësi që askush të mos vdesë si pasoj e mungesës së mjekimit adekuat. Ne po mundohemi, dhe më thonë, që të shmangemi situatën që mos të kemi një shtrat për mjekim intenziv dhe një respirator për një pacient që ka nevoj për të. Dhe kjo, deri me tani, është komplet, dhe më thonë, shmangur.
Doktor, me sa duket masat janë marrë në këtë drejtim, unë dëgjova pak më parë kreun e Unionit Spitaleve Gjermanisë Gerald Gas, i cili fliste për dy fishim të kapaciteteve për kujdesin intensiv, madje edhe për respiratorët. Është e vërtetë, domethënë, nga 28.000 që kemi pas në fillim, tani kemi 40.000, domethënë dy fishim nuk kemi saktësisht mirë, por janë diku rreth 12.000 respirator dhe shtretër për mjekim intensiv më shumë dhe si thash edhe më herët, vetëm 60% janë duke u shfrytzuar. Kjo është informacioni i fundit që kemi sot nga klinikat. Domethënë ka ende kapacitete të lira, sidomos në pjesën veriore të Gjermanisë dhe në pjesën e mesme, domethënë, nëse në pjesën jugore ka Bajerni, Baden-Württemberg dhe një pjesë e Nordrhein-Westfalen, ato janë të spitalet janë të mbushura me pacientë. Doktor, ju më thatë se shifrat me cilet po përballeni sot, kur flasim për të prekurin me COVID-19, janë brënda parashikimeve të instancave të Gjermanisë kur flasim për shëndetësinë. Megjithatë, ne nuk harrojmë edhe një paralajmërim të parë në kohën kur pandemia mbërriti në Gjermani, kur u tha se ndoshta 60 deri në 70% e popullatës mund të përballet edhe të infektohet me COVID. Çfarë është kjo alternativa e imunizimit edhe te kalimit të saj me më pak pasoja? Shikoni, kjo shifra 60-70% do të ndodhë. Mirë po, ne jemi përpjekur nga fillimi që të prolongohet sa më shumë koha kur këta persona do të prekin nga ky virus. Do më thënë, kjo parashikohet tani, nëse shkon me këtë ritëm që të ndodhë mbrana një vit e gjysmë deri në 2 vite. Edhe ndoshta, ne fitojmë kohë në 3 aspekte. Dhe më në aspektin e parë është që mos të mbingarkohet sistemi shëndetësor, kjo është duke ndodhur. Në aspektin e dytë është që të japim kohë shkencës të zhvillojë barnat për mjekim, barnat antivirale, dhe në aspektin e tretë është të zhvillohet vaksina. Dhe nëse ne deri në fund të vitit ose në fillim të vitit të ardhshëm kemi sukses që të zhvillojmë edhe vaksinën, atëherë e kemi arritur qëllimin. Doktor, pra ju po më thoni se shkenca dhe mjekësia gjermane parashikon se COVID-19 nuk do të jetë një pandemi sezonale, por do të jetë e shtrirë në kohë, më përmendët një vit e gjysmë deri në 2. Ashtu është e vërtet dhe kjo është në dhe që nga filimi, dhe më thënë, nëse kishë ndodhë që një pjesë shumë e madhe popullsisë i shprejkë për një kohë shumë shkurtër, atëherë të nuk bëngarkoshin të gjitha reportet shëndetësore, gjitha klinikat. Për këtë arsye edhe janë marrë të masat e parandalimit në njërë që kjo sa më shumë të shtrijet, ajo trajektoria e përhapjes e infekcionit të jetë sa më e sheshtë. Dhe kjo deri më tani ka arritur shumë mirë, është ky qëllimi i parë, domethënë është arritur dhe kjo prekja me këtë virus do të vazhdojë edhe tutje. Mirë po, mos harroni, të gjitha stresat që nuk përbëjnë në grupin e atyre që janë të rrezikuar, domethënë të rinjët, fëmijët, pastaj moshat deri në 60 vjet që nuk kanë asnjë sëmundje tjetër, këto janë duke kaluar pa pasur nevojë që të shtrihen në spital, domethënë jo secili pacient që preket nga ky virus e zhvillon domethënë një sëmundje të rëndë. Domethënë digon 30% janë duke kaluar pa asnjë simptom. Mirë, po këta janë duke bartur sëmundjen tutje. Pastaj është një grup tjetër që kanë simptoma të lehta, siç është simptomat e shenjat e gripit të lehtë, të temperaturë të lehtë apo dhe kolitje. Mirë po, 90% domethënë nuk kanë nevojë për trajtim spitalor. Doktor, një punë kolosale po bëhet aktualisht në të gjithë globin për atë të bekuarën vaksinë kundër COVID-19. Cili është kontributi i Gjermanisë në këtë drejtim? Unë besoj se ka stafe mjekësore, shkencëtarësh të cilët janë të angazhuar dhe Gjermania do të jap edhe pikët e veta në këtë drejtim ndonse po përballet me të. Kjo është duke vazhduar tutje, dhe më thonë paralelisht me përballjen me sëmundjen me pacientët, është duke vazhduar dhe tutje testimi, fazat klinike. Mirë po ju e dini, nështë ta dëgjuar për ekspertve që se cila vaksin do të kalen në për 3 faza kryesore, dhe më thonë fazat e testimit klinik para se të aplikohet në masë pastaj të pacientët. Dhe ne jemi ende larë, kjo kërkon kohë, dhe më thonë një kohë që është dikon 10-12 muaj. Ne kanë filluar, dhe më thonë, me testimin e pacient, edhe në Gjermani, në qytetin e Tübingen, aty është një institut që dhe shumë i specializuar për zhvillimin e vaksinave, mirë po, kjo do të merë kohë ende nuk kemi aty ku mund të thejme që tani kemi vaksinën dhe të jemi të sigurt nga kjo sëmundje, nga prekja me këtë virus.
Doktor, unë fash për 27.800, e cila ishte shifra e fundit e cila më vjen e përdisuar për të shëruarit në Gjermani. Çfarë mund thoni për simptomat që ata shfaqen për periudhën post-pandemi që ata kalojnë? A është zbuluar ndonjë element i cili mund të jetë në interes të shkencës dhe në interes të zhvillimit të ndoshta dhe të antikorpeve dhe vaksinës? Shikoni, në tri simptomat kryesore që kanë zhvilluar zhvilluar te pacientët, te 5.000 pacientët e parë, kanë qenë temperatura 55%, kolitja a thot 38% dhe 29% kanë qenë shenjat e gripit të lehtë si ndezja e fytit e mtutje. Një numër i madh pacientët që kanë kaluar smundjen, tani janë lajmëruar vullnetarisht për të dhënë plazmën e tyre, e cila tani më dihet që ka kaluar atë fazën e testimit klinik dhe është shumë e suksesshme në trajtimin e smurëve të rënd. Në Gjermani, nga partje, kemi një klinik të certifikuar zyrtarisht në qytetin Erlangen, dhe ata janë duke e bërë listën e të gjithë vullnetarëve që do të japin, do të dhurojnë plazmën e tyre për trajtimin e pastaj të pacientëve që do të kenë një stad më të zhvilluar, më të rënd të smundjes. Pra, puna në këtë drejtim tashmë ka nisur. E sakt, do më thënë, tash kjo dhe të aplikohet shumë shpejt, do më thënë, listët e pacientve, faktikisht të prekurve me virus që kanë kaluar smundjen është janë duke u bërë, dhe kjo shifrë është duke u rritë çdo ditë, ka dhe shumë një solidarizim të madhë me klinikën cila është duke u bërë këtë listë, një lajmëruar shumë vullnetarë dhe besoj që kjo do të aplikohet të ardhmen me sukses tutje. Doktor, në komunikimin ton para prak ju më keni folur për një strategji agresive të testimit në Gjermani, një mesatare prej 400.000 testesh në ditë, ndërkohë Zvicra po ashtu testonte çdo njeri i cili shkelte këmbën në qendra spitalore. Aktualisht po e ndjek këtë trend Gjermania edhe në momentin që ne flasim? Tani jemi edhe një fazë më tutje, edhe një hap më tutje. Do të thonë, ne kapaciteti i laboratoreve në Gjermani është për të testuar 350.000 deri në 400.000 në ditë. Tani jemi duke testuar edhe pacientët që cilët e kanë kaluar smundjen, pa e kuptuar. Edhe kjo bëhet përmes testimit të antitrupave. Kjo nuk është ende në mos, mirë po të një numër i caktuar i personave është duke u kryer dhe janë disa laboratorë në Berlin që janë duke zbatuar edhe këtë dhe pritet që javët e ardhshme sa më shumë që i ofrohemi, domethënë asaj strategjisë dalëse, sepse tani jemi në fazën e kërkimit të bërjes një exit strategjie për këto masat parandaluese në mënyrë që jeta të kthehet normalitetit dhe sa më shumë që afrohemi kësaj, atëherë do të testojnë edhe më shumë njerëz në mënyrë që të kthehen në punë, po edhe të jenë dhurues potencial të plazmës me antitrupa. Doktor, dhe në fund, për të dalë pak sekonda jashtë mjekësisë, ju jetoni dhe veproni prej vitesh në Gjermani. Nëse do t'i kthehemi pak kulturës gjermane, thuhet se gjermanët kanë shumë pak ankth dhe panik. 8 nga 10 gjerman besonin se situata deri tani është nën kontroll. Ishte një sondazh realizuar nga ARD-ja, e cila thoshte se ata besojnë autoritetet ndaj edhe menaxhojnë vetveten. Qëndron? Kjo është shumë e vërtetë. Popullata në Gjermani është shumë e disiplinuar dhe shumë e vetëdijshuar. Të gjithë njerëzit janë shumë të kujdesshëm në çdo kontakt. I respektojnë rregullat. Dhe kjo ka një traditë në Gjermani edhe nga ajo historia më hershme që kanë pasur. Dhe besimi, ju nuk do ta besoni, po ajo është që dy partitë kryesore në Gjermani, të cilat deri më tani kanë pas shifra jo shumë të larta të besueshmërisë, CDU dhe SPD, tani janë ngritur shumë lart, për shkak se të gjitha masat që i kanë ndërmarrë kanë ngritur besimin në popullat. Do të thonë ata ju besojnë shumë qeverisë, shumë këtyre partive dhe mund të them që aktiviteti i partive politike tani ka pushuar. Do të thonë të gjithë janë duke folur me një gjuhë që të kalojnë sa më shpejt nga dhe me sa më pak pasojë nga kjo situatë. Çka duket se u ka dhënë edhe pikë politike njëkohësisht. Doktor, një hipotezë me origjinë në Italinë e prekur shumë nga virusi, thuhet se ndoshta COVID-19 mund të jetë produkt i Gjermanisë. Konspiracion mbetet, por ju a dini të jepni një lexim? Jo, nuk dua ta komentoj këtë nuk besoj që ka diçka të vërtetë aty. Unë kam dëgjuar që pacienti i parë, që pacienti zero mund të ketë qenë dikush nga Gjermania në Itali, disa tjerë thonë që ka qenë dikush nga Kina, kështu që unë nuk di në këtë drejtim, këto janë më shumë gjëra që nuk kanë bënë me punën time profesionale.
Doktor, ne ju falenderojmë pikërisht për atë, për punën profesionale, për kontributin që e lartësoni emrin tonë edhe në Gjermani. Faleminderit edhe për këto minuta televizive. Shëndet. Ju falenderit edhe juve dhe ju uraj një kohë sa më të lehtë me këtë situatë. Faleminderit.